E, për mirë, për mirë se të runi Zoti. E, ma të sekona. Se kum prit. Pasha Zotin. Jo, vallaj me prit, jo, po t'ja qes një cigare mixhës që thotë të... Që dheze pas në. S'na më. Dheze pas në, po. Po mixha, a jeni tonë, a jeni... O, bre. A jeni krejt rahat. Krejt bre je mirë, krejt janë rahat. A di që sa se konë, o mixhë. Pasha Zotin, me men për ditë isha ardh te ju. Po, jo, e di, po. Se... A mujtë me gjetë shpinë? Tash, po qysh jo, more. Me taksi, me qa erdhe? Me taksi. Me taksi. Kena miq. Me taksi. Me taksi, erdha po. Po, me taksi. Qyre. A miq. Unë djemtë e mi po, po. Nuk po ju shkon, nuk po ju shkon diçka mirë puna. Na kemi ble do tokë, do sene, Po, kena ne pas kemi. do shpenzime. A me men besoni për ditë isha ardhë qitu. Po. Qysh janë anë mirë krejt? O, krejt janë mirë, unë s'jam mirë. Pse sa kjo? A pa e plesnia tash normale. Jo, jo, më ka dalë, më ka dalë tjetër sen. Ai Që sa po vi, jo, jo, bre, jo, bre, unë s'jam njeri i belasës Jo, e fesatit. Unë, unë njeri i tokës, njeri i rrafsh, po, që sa po vi, pi doktorit. Keste doktori, më qitën në ngelë më këqyri. Inshallah s'është qajo shka më tha doktori. Doktori më tha, e ki kancertin. Ku të tha kancertin, më zë mos bajgo. O, kancertin, ajo smuja e rona, ajo që Ah, kon, si kjo tha kancertin. Kancertin më tha, edhe tha që s'janë sonte 3000 euro. Se po duke mi ble do barna në Gjermani, do në këcije, do... Në ashtë unë po Nëse ma bone halal, si më shtrua, po... Ju kom si evladë, thash ta bëj hall Kejt për me forë juve, bobës po- jetu shku. Ah, Kejt për forë bobës, edhe ato për dy javë fshinë. e, e thash ishallah, ishallah bre, është ren, po, po duhet me bo hizmetin për shnit. E më tha doktori, tha që s'janë 3000 euro sonte, se sonte po nësë keni balon për Gjermani, tha, ja ja tha ati shoferit ballonës, tha e mi bjen i laqet, tash 3000 euro, Fole burra, ki nevoj për pare. po për që ata valloj, po vje keq me ju kushtu. Po zë për miq, po ti mos... Se më tha që i ki 3000 euro, sonte thome, i nisi për Gjermani, e shoferi ballonës tha ti bjen, Sot të dami. ti bjen, tha, Si po keqës. i lo, ti bjen, po, i laqe, ti bjen, tha, edhe koj më tha që mund edhe me pështu, tha se A be mëse në më. nashta son që A bre se që ashtu, e, Miq, ha, me ditë që i blen i laqet, Jo, edhe për i i ka laqet, kësaj me punë e shpejt. Ama shpejt, jo si baba. Miro, ja, valla, miro, mas... Si baba reke poshtë e përpjetë e hangër. E vallaj që Allah tu ka e thonë doktori, tha se shpejt, tha duhet si shpejt e shpejt, tha se kjo smuj, juve, Na dhe di mi që ti nuk ki qasi vëre, ku E, po tash, a, O na pedim që ti ku more s'lum. Po i o laqet. jo bre, a pa qyre për që marrë ngë këtë jo marrë hallallit, se vallaj si vetë djeve ju ka. Çfarë hallolle më dikin në 90 vjet. A tre pacienta se kum pas në ordinant privat. Jo, a? Edhe bëj ke besë, se kam asistent burë dhe ke jam smush, që kam i bo. A, mashallah, oh, oj, oj kumëll, oj kumëll, mos mu edhe të bon sharaki ti, më i kumëll, të bon sharaki e të pisha për shnet, do me rrug, do me rrug, o kur do, kur ta do, ta do. Hajde. O, luj, miq, luj, se po ta don. O, mingja që ka dash gjithë. Qësoj miro, a? Qësoj, Shoj tash. qëtu, kërk, ha! Hajde. Ala zotë është i zotë. Vallai doktor, që të që pesha dhe vetë. Së ka, valla. E, bom sha shurupën e këton, ho. Shurup për shnet, bile fëmijëve janë, ja. Aj, miqa, mo dhe, Miqa, mo po. valla. Mixha bash merr kesh për mixhin. O, doktor, Doktor. A më e gjove? A e mirë, a ka e këtu, si gjithë? Urdhani, urdhani, urdhani. Doktor, ulu, ulu, që kërë me ne, po shpit. Hop! Unë gjo doktor, unë gjo. Mirë, Qysh je? mirë. Mirë ka me me thonë burrë, që e koma të kastravecin plak që tu mi ko, mi ko bërë borxh. Vëlloj, që që tash po shkoj pja marrë dhe pja ubi. Hajde. Veç, veç një minut, më falë. Mos të mos të rrejmë në daja kam. Gjetë në kënë gja? Më të më qysheta. Mi ko më në njëri borxh mi ko, që, që tash, për, Hajde, hajde, ec. Mirë, po. A po ta rrok? Fort, fort, a? Me du po ki pare borxhin me ma kthy jo, a? Sabër, doktor, se qeku t'i kum prum. Mo ke bë një për kastraveci plak edhe ti. Që I morë pare tash? 2000. Tjerat, pilon se është i ma dasht fort. Po, a? E tjerat i ja pak ma vënë. Ku i mora? Kam ku mi morë nëse nuk më kalon më zoti jetim. I kam në dy nipa. Po, So porën e kanë ata, krejt me njerëz, krejt me njerëz, punojnë. po, a? Edhe nuk e lanë mingjën me hekësh. Po, ata me mirë se ti këtu pja u hup. Jo s'prej hupi, por jam kafitek qyre, mërë. Po, ti lyp, myt, po, s'ka Qyre? kush. Qyre, masim shlirove që tash t'ju jap që të ne një, një dy majmunave që aty, tani mirën vesh ma vonë prapën e ti. Aj. Më qofre se është ka ma dërë, mos ma pis zorin. Fort për ta dojka. Se i kam, i kam nipa që se lonë mingjën me hjek. Më falë një parë zotën se e kom vënu, po për kastraveci plak mi ka pas borxh, e gjithë ditën e gatë veç lungj aty, tha, jo mora nipave, tha, i kom nipa, tha, halal, tha, punojnë gjithë ditën, tha, kur pa ja do, e ky vjen lunë këtu e mu Çka s'ka borxhe. të livarpisi? Ti bane mirë, me neve i në rregull. Zero, zero, në rregull. Ma bëni halal, Allah i Jo, jo, besoj. shko ka? Nga dhe jam unë, i plakut me kapuçon? Qati. A vjen shpesh këtu? Ramadania për ditë, krejt që ka pas pasunin ka tonë e ka shit në qatë aparat e ka lanë. Tash edhe nipat kish nis mi, mi, mi rru ka pak. Po, a? Po, Po, e ka një dy nipa vallai në çu. Që që ky plaku i mbarë? që ky dhe me ples? Që, që është marrë? Ta shka bleme veç cigara që dhe. Po, A si të punu më me mjekësia? Jo më që tash sa dola për ordinancës, po s'po kanë o burr. S'po kanë gjinja, po vinë smut, po duhet një kqyr pa pare. Në boll, nisë. A po ta do miq? Ka i herë pu, edhe ka i herë pu, po ka i herë s'pe dë. Jo, jo, se do. Atë me e kanceri, o miq. A? Koncerti atë mojti, atë mejti. O djem bre. Në koncert, s'kum pos, ju kum rajt, po koncert mu ka bo që ky.